Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirë mëgjesi, Vashkim Hoxha. Urdhroni. Jam një qytetar nga Durrësi, po? Edhe dhe këta me bisedu me ty. Urdhroni. Atje masteje shkruhet... Koha për të zgjuar, po. Koha për të zgjuar. Ka 21 vjetë si e ka i lutë është i populli më zgjuar, edhe hala nuk e mërmenja më zgjuar. Pse me ndoni që nuk është zgjuar, po? Nuk ka zgjuar se populli francës për zgjuar, për privat cent, për në rënqeverin. Dhe është me të tonë se nuk jena popull ma frigatak se francës, se gjermëntas, se italiantas, se popull të tjerë. Por është e keshja se nuk kena unitet, dhe kjo smundje është prej mira vjetësh, si nuk kena pas unitet mes një një tjetëri. Pra ndaj një nga vinë qita të shijat nga drejtuosit politikë, dhe gjithë kush ka arë në pushtet, prej shumë shaj, kush ka dhe në kohë zogut, ishime një më figurat më të njoftëna, i vonin litara me zogu, në qimra mira e në Verhoxha. Prap, komunizmi, thonë sa shtërzuhe bashkim, po nuk ka shtërzuhe komunizmi. Unë jam një persekutuar politikë si këm pasë 18 vjetë burgë me rëzhimin e në Verhojsh, baba burgë, gjyfë që prapë burgë politikë, dhe onë prapë edhe djali burgë politikë. Dhe është me të thonë se unë njësë me bluzat bardha, me partë të sytë bardha. E Ramizalia, jo se më është ta nuk ja deshti politika, po ja lyfi politika, dhe 5 vjetë u mënua me shuket popull në kam me mujtë me rëzua komunizmin. Dhe me nërru sistemin, se komunizmin nuk rëzua, për me rëzua sistemin. Nga të sistem centralizuam, një sistem pluralist. Dhe hala nuk mujtëm me ban shtet hajduta, shtet mafiosësh, jo shtet. Ka që dhe është me tonën edhe me rastin e kësaj bisede, ju përshëndes si vetëm jo ju, po të gjithë gazetarë, shqiptarë, si nuk kanë lidhe me politikën. E vetë një shpresë e këti populli, i një ju studiët e hapëra, i një ju gazetarë, si mërëni këtë popull, dhe për muë, nuk ka asë një dëshmor për këtë popull matë marë, asë matë vlefshëm, se gazetarë shqiptarë, investigativë, edhe gazetarë të studiëve, gazetarë të terenit, mediat, të gjitha ta si nuk kanë lidhje me politikën shqiptare për e partit politikën Shqipëri. Pra na i përgëzojnë me këtë rasë gjithë gazetarë shqiptarë, ku do shi jetojnë, ku do shi vujnë, sakrifojnë kohë jetën e tyne, dhe për mua këta janë dëshmorët e vërtet të komit shqiptarë. Dhe kalosh mirë, Shqipëria i shala, ka një djallë shqiptarë, ka një burë shqiptarë, si mundet me ndryshue situatën politike në Shqipëri dhe shqiptarët me kanë të lumë tërë që gjithë popujt e tjërë të botës, sepse nuk ka vend matë mirë në botë, geografikisht, asë matë pasur se komit shqiptarë. Mjerë Shqipëria për politikanë që ko, ka që gjithë të më tonë. Falimderit, kemi mritu kështu në pjesë më të rëndësishme të emisionit tonë, apsirën dedikuar të rëndësish zërit qytetarve. Urdhroni, mirë mëgjes. Urdhroni, lutëm. Mirë mëgjes. Êshtë larguar këj qytetarë për telefoni ynë 0522-302-53 prej të zërin atyri që kanë diçka për të thënë. Urdhroni, mirë mëgjes. Urdhroni, zotri, flisni. Desha t'ju paraqes që në spitalin e traumës në Tiranë. Në Tiranë. Po. Kam majt rallën 3 muaj rresht për të operu. Ndërkohë kur më erdhi ralla, atje më shtyn rallën dhe njerëja letë fajnë, shefja letë fajnë tjetë ati kirurgut, ortopedit, ortopedia letë kirurgut, e pastaj u detyrova të fikë për janë e.
Pra nuk keni gjetur shërbimin që meritonit atje. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni këtu shqetësimin tuaj. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes, mëshirë. Mirëmëngjes. Dje para ditë pam një fije shpresë. Ha? Dëmëtojmë se mbase edhe ne do të zgjuhemi pak nga gjumi. Ha? Mbase e ndërtojmë këtë vënd duke para të protest perfekte në gjitha drejtimet kulturore nga hapsirë dhe në kërkesa. Po, kuptoj që protestat dhe tjetë dhe politike, sërsa fundë fundit politika i përfshin të gjitha. A i studenti e përfshin të gjitha. Përfshin pensionistin, përfshin gazetarit, përfshin asistentët, përfshin atë njësh pabuk të kazani plerave. Dhe do tjetë luftë hapur me korupcionin, me degraduarin, me pushtetarin hajdut, me shtetin i jo të drejtë, në gjithë të drejtë jetë, me i drejtësit korruptuar. Po më që ditë qëndrimi i qeverisë dhe i kryeministit. A i ku ndjenë frikën në bashkim, të rriqet si lepur. Pa më një lepur, a që i fuqishëm duket kur të vëpër para, edhe kur të shkel me këmbë, a që lepur bëhet kur shikon një popull që po zgjuhet. Nëse të rreqja, kur mendohet që është marrë një vendim i gabuar, është një gjë për të përshëndetur, apo jo? Ajo është një loj, shumë e bugur. Pra ju mendoni që është një loj? Ajo është padish, jo loj, a i trëmbet. A i më kuptor, a i trëmbet, a i të lëshon një diqka. A i të lëshon pak për burë, a i të lëshon pak të thyej. A i ka frikë të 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 mefre. Pra na i student dhe ju them, larkë politikës, larkë njëzët i inkriminuar mos të zjerit në skemë, dhe dhe vazhdojnë protestën në mënyrë perfekte, ashtu si shpojnë ndërtojnë. Sepse janë përfajsus të gjitha shtresave të inkriminuara, të gjitha shtresave që këta për shkelin në këmë bashkim. Pra na i them që të mos të bëjnë pas, dhe të vazhdojnë protestën, unë dje dhe gjohat e emisioni juaj edhe do me të shoqerinë ofshore, që më ka ikmendja fare. Shpërgjithja populli sot dhe i, me ato dokumenta i zonë, dhja da televizor, e që se janë në vërteta. Qfarë do t'i thot t'i populli sot dhe i, pra të shoqeri, pra të djallë 26 vjeqarë, më kujtoj Diverolin a i djallë, më kujtoj edhe Diverolin e Mediut, që atë që futin Amerikë, që edhe 20 vjeqë, që blinde fishekët, që i qonë në Afganistan. Ajo da, 26 vjeqë Amerikanë a i, vjetë dhe marë të edhe në Shqipëri, dhe nuk i djetë emri, nuk po gjëdhet. Që sot studentët, ma e përgjigje, kush është ky? Kush i vjetë të lekë? Se a i betë fjallë bashkim, 20 milion euro, a i duha studentet. 20 milion euro, duha studentet, mos paguar asit tarife dhe të vjetë gjithë shkollë pa lekë. Këtë kërkojnë studentet, për një rrugë, për 2 kilometra, a i duha studentet, 2 kilometra e fondi studentet për një vitë. Kjo është në kështë vëndëri. Dhe a i dhe filon pasaj të bëjë, mos u iqni pas, vetëm mos u inkriminori, vetëm mos bëni loje politikës, të vazhdojnë protestet dhe do jetë gjëja më e bukur për shqiptarët dhe për ne që mase kemi fije shpresë që mase bëhet dhe kujtë ndërburi dhe mase bëhet, se uri ka humbur shpresa, mase bëhet. Po mirë, kështu si shtot ju, duke një sigur do t'jeni një spektator për këto probleme. Jo, unë si a spektator, pa s'kam fuqi. Qartë. S'kam fuqi. Qartë. Unë ju falenderoj që s'ilni këtu me një vetuaja. Urdhroni, mirë mëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Po ju dëgjojmë, flisni. Po bashkim, urim e përmisionin. Faleminderit, urdhroni. Studentët të protestojnë për drejtë të tyre. Po minatorët a i një parë një hinë, a di një gjallë që të bëdhme për minatorët. E, kanë problemin e statusit, atë koma të pasgjidhur. Po statusit kur dhe jepët, statusit ka 20 vjetë se për flitët se të përflitët dhe se do jepët minatorët. Po, u tha që do jepe, u tha që do dilte brënda nëntorit. Po, në botës, po, më duke se morin shumë pak një sasjet vogën shumë. Për që media juve e kanë gritu disa herë problemin të uve, problemin tonë, në faktë. Po, qartë. Mi po, nuk shive të asë gjamë në botë, që vërje herështë. Minatorët janë një në pikë të halit. Të përndeshën minjerë sot, minjerë asë që sot privat, shtetëror, s'ka shtetëror, po, të sot,
nuk e di çfarë them. Po, është një problem dhe i rëndësishëm dhe fakti që u premtua që do të dilte brenda nëntorit statusi, akoma nuk ka dalë. Jo, dekalim shumë në dorë, edhe nuk do nuk apo u tha nëntori, po nuk u tha viti. Ne në qeveria ka punë të tyre, po për minatorët më duket se është në stresa më e vogël dhe më e nuk mbi minatorët nuk ka asgjë ndjek asnjë njeri në botë, se te minatori del hy tani me fletë del në Kufor në Sipër. Po, unë ju falenderoj dhe juve që sillni shqetësimin tepër të rëndësishëm të minatorëve. Është një shqetësim i përsëritur. Shpeshherë kanë protestuar minatorët për këtë gjë, por akoma nuk po marrin statusin që meritojnë. Urdhroni, mirëmëngjes. Ato si u bine bashkimo. Mirë, urdhroni. Tregu çonda të flasë. Po, urdhroni, flisni. Si këtu e dajme që po dhe videri këtu bëhet nami. Aty këtë tregu ju, ajo? Po pse bëhet nami? Njëherë tash i bashkia ka rregullu punën vetën e ka mislimshyri. Ka vënë tabelat atje me pagesë, janë rregull tash gjithë ato makinave që duhet me pagesë që janë ka vjen në përplasjen aty, ë? Vjen në përplasje këtu tani ne, jo ambulanci nuk hyr këtu. Po këtu inshallah na rrit Zoti, inshallah po dishte një saatë më përpara. Pra duhet të vi policia bashkiake që të vendosë një lloj rregulli. Policia bashkiake ka ardhur na 500 herë e ka policia rendit. Policia rendit vjen thot e ka e bashkisë. E magjitar ajo. Tani inshallah po dishte ne fare që të bëjmë një pallat në ambasadë, kështu si po vjen puna. Ne bëhet dënjon këtu. A kupton? Qartë. Një sahate më përpara, mos e ongjë vitiri, do përvëllofshin gjithë. E, nuk pritet vitiri me malkime, pritet me urime. O, përshimo, po në ragoje, 4 vjetë të thonë të bende. Qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që në mënyrën tuaj, sil një shqetsimin që keni në zonën tuaj. Urdhroni, mirë mëngjes. Përshëndetje. Urdhroni, lutem. U flasë ta bashkia urës regurare. Po, flisni, po ju dëgjojmë. Tani lidhëm me problemin e këshillit bashkisë, ka miratori një ligj. Leqe, mbari pak mirë telefonin që t'u dëgjojmë mirë, e? Lidhëm me problemin e këshillit bashkisë. Mbari pak mirë telefonin, se vjen e ikën zëri juaj. Lidhëm me problemin e këshillit bashkisë. Po? Ka miratori një ligj në të cilën në kaverta time, po? Ja në të cilën nuk në shërbehet. Ju lutemi, në qofë se mundemi... Po çfarë keni fjallën konkretisht? Konkretisht, shumë fshatra, bashkia urës vajgërore, përbet prej 7-8 fshatra kodrinore dhe malore. Po? Janë në të cilën nuk ka as gazan e pleresh, as ndryqim... Paguajmë taksa pastrimi dhe nuk vjen shërbimi pastrimit. Po, nuk jenë, mundësisht, i bëjnë si rekrutarit bashkisë, Hysen Hoxhës, këshilltarëve që i kemi votuar neve, dhe janë të cilën nuk na shërbehet. Po. Dhe kërkojnë taksat. Qartë. Mundësisht, në qoftë se keni mundësi, dërgoni një gazetar. Ne sensibilizojmë për këto probleme të cilat ngrini ju këtu në emisionin ton. Në emision ku protagonisti vërtet është qytetari. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Ju lutem flisni. Lo. Po flisni zotri, po ju dëgjojmë. Po kjo linja bashkimit flas pak, dimin 3 sekonda, jo minuta. Bashk po flasim zotri, urdhroni. Urdhroni, zotri bashkim. Po. Të urojmë shëndet. Urdhroni. E lumturi. Urdhroni, çfarë do të thënë? Është një sat mina të thalla e shokur para. Po. Ne shkret. Ne jemi pra vdekjes, nuk ka problem. Aja shumë i knashon, kërministri, që ne zbesim, dhe është edhe arun e jetë stohë, se kemë pronë 7-10 vjetë kemë pronë në furnele, në në tokë, dhe marë një pension qeharak, po thëmë qeharak, e thëmë me dëtë binje, qeharak, dhe jetojmë në këte vend, ma lorë, se kështu këmë që mi jetë, ma kanë qenë hapë, se kanë qenë hapë në Tiranë, jo, Tiranë kanë qenë hapë vetë balia, si po, flasin për ne që kemë zjarë kërëve bakër, bakër, ka fa një mirdis flas. U ka zhe hapur edhe Edi Rams, edhe Serbrysh, si kam vërejtje prasnjani, nuk ndohet politika, me dohet, si ka mundësitje të jonë, 7 vetë në shpëji, me 170.000 lekte vjetra, si dhe prezidentin e ri, sa dhe që 2.8%, si aje nuk ishte asë një gjanë,
me lëmë fan, po tham hapon tash ta morim vet pa shqiptar. Brisarrë është dalë me rrotyrën deme se nuk pei folim më trash. Po. A më rresh? Qart. Po, ato i nali se do marr vitën sorrel. Po rrjo zotni se kjo kjo krim i popullit shqiptar. Qartë. Ja krim i popullit shqiptar. Mina tot, statusi jo, nuk ka rësi se s'bajnë status se kanë me dek. Dakor, te besit i hanë dëreshi. Këta. Për sëri, problemi minatorve, problemet e pasgjidhura të tyre, vinë me zërët të ndryshëm qytetarës. Urdroni, mi mëgjes. Mëgjes, të tim. Urdroni, lutem, flisni. Mëgjes. Ju dëgjojmë, flisni. Jam dhe kërë me po... Vedëm ngrini pak zërin, ju lutem, ose të temë regjizë që të ngrini pak zërin. Jam dhe kërë me dhe protestit i bëjë studentët. Po? Dhe jeri ka të drejtën e vetë. Alo? Ju dëgjojmë, pra flisni. Po më dëgjojmë bëshim? Po ju dëgjojmë, pra flisni. Ha, jam dhe kërë me dhe protestit i bëjë studentët. Po? Dhe jeri... Duhet të ngrini zërin për problemet që është qëtësojnë, po? Ku? Po ne pensionistët, a dhe do në zemër bishtet? Po mirë, që lidhje ka kjo me studentët? Apo do një toni pse nuk ngrini zërin dhe ju pensionistët? Po ne pa ngrini zërin, për ditë po nuk shkonë vetë... Ja, a jeni organizuar njerë për të ngritur zërin ashtu si që ngritën studentët? Po ne, nuk mundarin ne pensionistët, a mirë që sejmë atje marim karrosat... E po në qëse ne jemi në pritje të dini që jo gjithmonë në në zgjidhen problemet që kemi, apo jo? Në qëse nuk e ngrimë zërin dhe nuk veprojmë... Shumë mirë shteti e din shumë mirë se ne e pensionistët. Që të marim 1.000 vjetra në muaj. Marrë 20.000 vjetër në mojtë, asë bukë, pagus që ratë, pagus që latë dhe kjo është nuk pasë fëqin shteti një ekonolu këto listët e pensionistëve që kush me shume, që kush me pak, e të bëjë një parë favorizimi, që i barantojë pak, o nuk këthem pra të puno, që ka punu më njerë, që ka punu më i punë shumë drenë dhe merë të marrë 200-300 halalë, ja bëjzoti. Pra ma dhe unë, që marrë 20.000 vjetëra në muaj, është turbë në zoti, që të bëjë unë? Janë 65 vjetë, ku të punoj? E me 5 fika në trup. Qënë senë që shteti, diga setë e këtyre majën pjesë, si që kërë një të lista? Qartë, unë ju falenderoj dhe juve që në gjithësini dhe ju problemet e përhershme, pensionet e ullëtë, jo vedhën të minatorve, po të gjithë qytetarve në këtë rast. Urdroni, minë gjësë. Pensionet e ullëtë, jo vedhën të minatorve. Urdroni, ju lutëm flisni. Flisni ju lutëm, për e t'i gjojmë. Bravo, da që për të bullat nësit. Do flisni apo jo? Êshtë larguar kjo qytetar, të represim telefonatën tjetër. Urdroni, minë mëgjes. Minë mëgjes, zoti bashkim. Urdroni ju lutëm. O, zoti bashkim, mërem kam fjetë e qëtë, jam 67 vjetës. Po, pse kemë? Bravo qoftë sa i rinje. I zhumët, bravo qoftë, allale kanë bukën. Se gjeti këtë popële tale, qasë fa i bërë këti popërit a i? Bravo qoftë të rinis, të rojë sa madhe të rinja shqiptare, mos tunde nga vendi, desha i të mari masë për të popull se ka qonë në pikët në zero, po desh njëzi për sa buke, po ato kazante plerave i zën me emra. Mor dhe zoti bashkim, po me popullim qafë, janë vju jetën të gjithve, nuk ka dhe njëri pa ju futës fia, pa pa jam asë kjërëtin. Edhe shajnë ati berisha, ku ishte berisha hanin bukneve, ta njështë pa hanë bukthat, po për zhjen për kazar për perat, kusë marim bukën të perat. Ne që shikojnë nga palati. Bravo rinis, mos tundet rinia, aty qëndroj rinia, desa të regullohet kësë dhe fina plasi shpirti në kjo qeveri, s'kisha pando një njëtën time, edhe kur mos pasat kjo qeveri, ditën e mirë. Ditën e mirë bashkë, po kevim jaftë minuta për të tjerët. Urdroni, mirë mëgjes. Urdroni, lutëm. Përshëndetje, bashkimin dhe shëtë flasim. Po, bashkë po flasim, zotri, urdroni. Po, zotri bashkim. Po? Jam një ishë minatorë, minjere. Po? Po, si ka mësime, 20 vitën minjere, të më është një pension të sharak. Sa mërë një konkretisht? Po, 170.000 lekë. 170.000 lekë të djetëra, po. Po, dhe ku janë ta sindikatën, mërkohë është Kikzim Kalaja, mërkohë është Nikoli, mërë. Që nuk ju një jepje dinama në i leke i lanë kogën dhe ata shduken e në qajantare për i shduken dhe popli dhe ata. Po,
Pra janë lënë në problemet jetime nga që sindikatat nuk po veprojnë, thonë jo. Po që a sindikatat janë mëra i këzim galaj, nuk duke të tërë që në kohën e fatos në anës dilë të para turë, mëse ditë që po bënë të ashtë i gazë me i lekë. Ase që a bo atë kërë një kohën i dalin njënë 5 vjetë më bështesin që e minatorët, a status, ato asë një janë. Faleminderit edhe ju që sillni shqetësimin tuaj. Është një shqetësim tepër i rëndësishëm që kanë minatorët. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Alo. Po ju dëgjojmë, flisni. Alo, përshëndetje. Po flisni. Po. Unë kam me fjallë një... jam... për dinamë do fritë se unë nga trova. Për atë të dinamëa që shesin zazavate, mishë... Për tregun, po? Tëra gjerat, atje nuk ka asë një kontrol të saktë, atje kalon mi unë bi mishë, atje kalon bi domatet, kalon bi gjerat që janë të tëra atje për të mre. Pra duhet të kaloj dhe inspektoriati higjenës njërë atje, thonë ju, që të shikoj se shumë ndohë. Po, atje pse... si ka... si me fjallë ati jeshtë kontrollojnë lokalit ose kontrollojnë dyqanet që janë shumë të pasra, shumë të rregullta. E kur vjen punat e dinama nuk vend duke ditur që mishë është mbuluar me plasmas ose domatet ose dëdjafi ose të tera kërtonë. Se ati e nuk vend të kontrolli dhe kurse në për dyqanet që janë me lishenës të tera që janë të rregullta, edhe ben kontrola. Edhe gjithë një çmimi ati e shumë i lirë se janë me fjallë se ka në... ato me pagesën e njëjtë si që kanë dërtesat të lokalit ose dyqanet e mishit ose të djatit ose shqimoreve, janë shumë të lira. Edhe duam kontrolin e mjelit, se i kemi fëmijë shumë të vegjel me fjallë dhe janë rritje dhe i eqin ato proteina si që kemi të gjuarë. Pra jeni e mrekosur nëse funksionojnë kontrolet apo jo, apo jeni e bindur që kontrolet nuk funksionojnë? Ushqimor, me fjalë kontrolet e bukës, rrafar, të mili duhet kontrol. Kjo është e gjitha. Qartë, të vazhdojmë të presim telefonatet e tjera. Urdhroni, mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. A mu të stasim? Po, pa tjetër, jemi drejt për drejt me publikun. Faleminderit. Për shëndetje. Urdhroni, lutem. Urime për emisionin, edhe për qytetarët e Asirit dhe u Nazari, mra me dzori 24-shi mafjen e falsifikimeve për me vjetë pare të Asirit për me zërë popin rrugë male, turp të kenë, kush ka pashpunu me ta. 24-shi u bafti 100 vjeqë me gjitha ta drejtu se emisionit, urime për emisionit. Faleminderit. Po, shumë ditëm e mija. Faleminderit. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, si? Urdhroni. Unë marrë nga Durrësi bashkimor. Po, urdhroni, flisni. Jo, më vretë si unë në qytetë, gjithmonë, se ne mosha që jemi këshu të një në dhimë se të vëndi janë, ndryshe nga këta të rinë që së pysim për asë i gjë, unë shikoj shumë kioska që janë të mbyllu e nuk hiqen. Nuk punohen dhe nuk hiqen. Edhe këto, më falë, bëhen vatra ku njerëzit, që në mos burat, më falë, urinojnë, hedhin shishe, rakije, që bëjnë. Bëhen streha, bëhen këshu si vatër pisliku. Për shumë, është një mua ty ke njitë ke farmacit. Që gjitha jo kioska? Ty që rrinë mëllë, ko, ka shumë ko, se unë kam shpinë diku aty. Ta shia jo, sa jërë shikojmë aty ne, shikojmë burra, shikojmë njerë të ndryshëm, se nuk i heqa i këta, për deri sa ajo është e mëllë me. Se e zenat e ven aty? Falemderit. Po falemderit edhe ju që silni atë që është qëtëson dhe që doni të ndani me publikun. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Marrë shkas me bashkimoqën për flasin. Bashkë për flasin dhe publikun në dëgjon. Marrë shkas nga një minator që mori për statusin e minatorit. Po. Jam një naftëtar këte nga qyteti i Fierit, që ka punuar 28 vjetë e 23 ditë me 3 turne. Qa u bë me statusin tuaj? Arritët që ta merëni? Dhe si përfundi po, këta dhe është shpreja, qeveria jonë është një qeveri gjinjështare, mashtruse. Ka në mars që ka dalë në fletore zyrtare, mbush 2 vjetë të 14 mas mos gaboj. Dhe absolutisht, le që nuk ja pa isur me kartat ato statusit, por dhe ne që i kemi marë, të ashtin edhe duhet i vem në valitëm,
do të shpej vendim, do të mbaj si relike në kohën e Elverit, si flet deri, si flet lavdërimi. Qartë. Pra nuk kam mbritur akoma statusi realistë. Absolutisht nuk ndihet asnjë gjë nga qeveria. Atëherë pse tallet më mirë të thotë që nuk ekziston mundësia për të bërë pagesat. Do vetë të përgjigjestoj atë që tha. Qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni këtu realitetet e qytetarit, realitetet përballë vendimeve të pasbatuara. Urdhroni, mirëmëngjes. Nodja mirë. Urdhroni. Me të drejtën të jonë të shtrio avamati për atë asirit e unoza. Po. Deshti si konlon tamam këta studentat. Mo ky popull mos të rrin me kërku sindikohat a parti e gjona e konë rrasin që ku i konë sindikohat atë studentat. Po. Ashtë protesta ma pasë që mund të egzistojnë. Letë qohën aty të bashkohën, tonë hovët e këti milet, tonë hovët e këti popull të bashkohën një dhëmë, edhe e konë qeverin në komë të veda, se aty e ka vëllin këtë qeverin. Kja edhe të në qeverin, se gabimi ju në është e në dorën me duru 4 vjetë. Nuk duruat 4 vjetë qeveria. Qeveria duhet momentin që të ka pri shefin që sa të duhet vesh, aty duhet mu që. Bashkoni tonë hovët e delin shesh tonë Shqipnia, gjithë kushta e vëllinve ose mu bashku në Tiranë, se për ndryshe dhe të dërojmë se ti në gjohë. Perspektiva këti milet nuk është kështu si ko këndë dhe mësat. Isha dhe këta studenta jonë ashtu si dhëtorit edhe matë pasër sa ata bële, edhe matë ka mullësa, për i këpo për duhet me u bashku se nuk ka dërman tjetër. Nuk ka dërman tjetër. Ti bashkujmë të në halë dhe dalim atë në sheshe, ti krymë të në për herë. Me të mira. Pa falimderit edhe ju që si li këtu mendimin tuaj. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam me thënë drejtën shumë i entuziazmuar që studentat mas 28 vitesh i dha një mësim shumë të madh kësaj politike të korruptuar, kësaj klase politike të komunistizuar që e ka maj peng zhvillimin, demokracin dhe lirinë e këti populli. Dhe jo vetëm që e përshëndes dhe për kra, por do t'jem pjesmarë së bashku me të gjithë bashkëbujqit e mi në përkrajet ndryshimit. Ka ardhë koha, kjo klasë politike korruptuar në të gjitha krahat, të japi dorëheqje dhe të japi një frymarrje tjetër demokraci shqiptare. Shqiptarët kanë nevojë për liri, jo për liri të qënguar si që ka ndodhë deri më sot, jo për liri të qënguar nga kasa qeveritare, nga kasa e një politike komunistizuar post-komuniste, por për një politikë demokratike europiane, për liri, për drejtësi, për këto ka nevojë shqiptarët, dhe nuk ka nevojë shqiptarët për një klasë politike të korruptuar, për një klasë politike me pasuri marramendse, për një klasë politike që fletë gjithë ditën kundra korrupsionit e vetë është e korruptuar. Dhe edhe njëherë, faleminderit student, faleminderit bit e shqiptarëve të ndershëm e të mirë, që i dhat një mësim shumë të madh, edhe shoqërisë së fjetur shqiptare, dhe dolët në protest, për liri, për demokraci, për një jetë më të mirë, për një Shqipëri demokratike europiane. Faleminderit për kohën që më dhatë. Faleminderit edhe ju, jemi në 2 minutat e fundit për ditën e sotme. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Le të detyrohemi që të presim dikë tjetër. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Do flisni apo jo? Mirëmëngjes. Por minutat kalojnë dhe ndërpresim këtu bisedat për ditën e sotme. Ftoj regjin tani të vazhdojmë me informacionet të tjera.